Ky prezantim është vazhdimsi e prezantimit kuptimi i pasqyrimit. Tani do të flasim për pasqyrimin si bashkësi dyshesh të renditura. Shikojmë edhe njëherë pasqyrimin thënë nga prezantimi i kaluar. Kemi një element i as, është originali, kurse dë elementi bës është fytyrë e njëshit. Shkruajmë f prej 1 baraz me d ose 1 presje d elementi f-s. Praktikisht dyshja 1 d elementi pasqyrimit f. Në gjashëm kemi f prej 2 baraz me a. Që do më thënë se dyshi pasqyrohet me A, ose dyshi e renditur ose qifti i renditur, 2A është elementi pasqyrimit F. Më pas, kemi F prej 3, baraz me B, pra originali është 3, fityra e treshit është B, dyshi e renditur 3B, i takon pasqyrimit F, dhe në fund, f prej 4 është e barabart me c, i të më thënë se dyshja e renditur 4c i takon pasqyrimit f. Në bazë të kësaj, pasqyrimin f mund të shkruajmë edhe si bashkësi të dysheve të renditura. Pra f barës, kemi 1d, më pas 2a, më pas 3b dhe në fund kemi 4c. Në këtë mënyrë, pasqyrimin f pra e kemi shprehur si bashkësi të dysheve të renditura. Të shohim tani produktin kartezian të bashkësive a dhe b. Pra kjo është produkti kartezian i bashkësive a dhe b, që i përfshin të gjitha dyshet e renditura, ku elementet e para janë nga bashkësia A dhe elementet e dyta janë nga bashkësia B. Vërejmë se çdo pasqyrim M nga A në B është në mbashkësi e produktit kartezian të bashkësive A dhe B. Në rastin tonë, pasqyrimi F përmban 4 elemente, e ato janë dyshet e renditura 1D, të shojmë e kemi këto, pastaj 2A, pastaj 3B, dhe në fund 4C. Dhe më thënë, çdo element i pasqyrimit F gjendet edhe në produktin kartezian. Kjo dhe më thënë, se pasqyrimi F është në nënbashkësi e produktit kartezian të bashkësive A dhe B.